Klubi i shkrimtarve Bota e Re ka zhvilluar zgjedhjet e përgjithshme për një mandat të ri drejtues për kryetarin, sekretarin dhe kryesin e re. Këto zgjedhje janë zhvilluar mbas dy viteve e gjysëm për të sjellë një frym të re si dhe për të pasuruar veprimtarinë e këtij klubi. Gjatë viteve që kam qenë unë kryetar i këtij klubi, neve kemi zhvilluar veprimtari duke shkuar sipas traditës që ka patur ky klub. Klubi ka 26 vjet që është krijuar dhe traditat e këtij klubi janë mjaft pastura. Ne kemi zhvilluar edhe veprimtari të ndryshme si promovim me libra, kemi zhvilluar veprimtari për kushtimore, për autorët, shkrimtarët që nuk jetojnë me, kemi zhvilluar veprimtari edhe kushtuar atyre shkrimtarëve që janë jashtë vendit tonë, diasporë. Kësaj kohe kanë erdhur edhe shkrimtarë, poetë, autoritetet e letërsisë nga Kosova, nga Maqedonia kanë ardhur, nga Bullgaria ka ardhur edhe nga vendet të tjera. Por ne kënaqësinë më të madhe kemi ndjerë kur kanë ardhur dhe kanë bërë jetë në tyre personalitetet e letërsisë dhe të kulturës, autorët korçarë që ndodhen në vendet të ndryshme të botës. Zgjedhjet për mandatet e reja u zhvilluan me propozimin e kandidatëve nga antarët e klubit dhe sipas votave në pozicionin e sekretarit u përzgjodh shkrimtari Arjan Kallço, nën kryetare e klubit Mimoza Marko dhe kryetar u zgjodh shkrimtari Eris Rusi. Aktualisht ky klub numëron rreth 19 antarë, të cilët ushtrojnë veprimtarinë letrare jo vetëm brenda Shqipërisë, por dhe në diasporë.